Ende pa nisur mirë punën për ndryshimet kushtetuese, opozita dhe majoranca nuk kanë arritur të dakordsohen as për çështje procedurale. Kështu që le të japim kohë vetes se nuk është çështje thjesht. Partia Demokratike braktisi mbledhjen e Këshillit të Legjistlacionit dhe Ligjeve, ku po diskutoi propozimi i Partisë Socialiste për zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut, pasi kërkesa e tyre për ta diskutuar këtë nismë bashkërisht me propozimet e opozitës për ndryshime kushtetuese nuk u morë në konsiderat. Ajo çfarë ne propozojmë është që të shtyhet kjo mbledhje dhe duke prezumuar që i njëti standard për njoftimin e nismës në të mbledhjet përbashkët do të ruhet edhe për propozimin e pakicës për të opozitës, të bëhet kjo mbledhje përbashkët me datë 3, ku të shurtohen të dy nismat të caktohen relatorët. Ne konstatojmë se këto dy nisma nuk mund të shqyrtohen të njëjtës procedurë parlamentare. Pavarësisht largimit të demokratëve, socialistët vazhduan punën të pashqetësuar, ndërsa në sallë qëndroi edhe përfaqësuesi i Lëvizjes Socialiste për Integrim Risa Xhixho. Në emër të nismëtarëve, Tauland Balla bëri një prezantim të amendamentit që synon të zgjas mandatin e KPK-s dhe komisionerit publik deri në 10 tor të vitit 2024. Rezulton se përmbyllja e të gjitha çështjeve nga organet aktuale të rivlerësimit, pra KPK dhe komisioneri, kërkon të paktën dhe 2 vite të tjera kohë të mandatit të tyre kushtetues 5-vjeçar. Por ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj bëri kritika për punën e operacionit ndërkombëtar të monitorimit dhe komisionit të pavarur të kualifikimit, duke kritikuar gjithashtu edhe nismën e socialistëve. Personalisht unë jam jashtëzakonisht i pakënaqur nga ritmi i punës së në mënyrë veçantë të KPK-s vetë o në mës në të gjithë të proces. Që cilat e në garancit që ne kemi për pas një ritëm shumë të mirë, si ajo që thot letra e operacionin ndërkombëtar të monitorimit. Shumë mirë. Po cilat janë garancit? Që të mos vim prapë këtu mbas 2 vjetës dhe themi, a shtym dhe një vit tjetër? Ndërsa majoranca saktoi ekspertët, Fatmir Xhafa i kritikoi sërish kolegët e tij socialist, duke kërkuar ekspertizën e Uraliusit në këtë proces dhe duke quajtur të panevojshëm opinionin e Komisionit të Venecias, përderisa në këtë rast nuk preke thelbi procesit dhe funksioni organeve të vettingut, por bëhet fjalë vetëm për një shtyrje të mandatit të tyre.